Banor, sante, dy nga ju do të nisin një aktivitet që ka të bëjë me vallëzim. Ata janë Albi dhe Lumbardhi. Fal zemër. Provat e vallëzimit do të realizohen në gaming room, në dyshek dhe jashtak të Commodity Home Brand. Ky qëllim kryesor ka fjetjen e qit, të ushqyerit shëndetshëm dhe mirëqenien mes familjes. Nëse. Mesazhi që duhet të përçani përmes vallëzimit është disponim dhe energji pas një gjumi të qit. Në gaming room ju pret valltari profesionist Niki Musulli, I cili do t'ju ndihmoj për ekzekutimin e performancës së vallëzimit. Vallëzimi i përket zhanrit tango. Performanca do të realizohet në primin e së premtës dhe nëse përfundohet me sukses, ju do të rrisni çmimin e madh për 10.000 euro. Pse mu jo, vëlla? Na, brenda javës, na. Po, vish pak, hej, unë edhe Albi brenda javës, dhe më thonë, kina me pas prova sot, nesër, mas nesër, që të premten, në primin e të premtës, ne do të realizohemi live para krejve. Edhe 10.000 euro për tanë, për ta kalojmë.